Apo familjar që u mor i pandehur, ka gritur pretendimet e tia, se qaj ishtë bërë familje së vetë. Dhe shdo qytetar në takimi që u bë publik në qendrë të Lazratit, me avukatin e popullit dhe me grupi parlamentar i cili është komisioni i sigurisë, shdo qytetar ka dhënë dëshmitë e veta, cilat janë marrë shënim nga këta, dhe askush tjetër s'na ka kthyer përgjigje. Kemi kërkuar disa herë të tjera që ne të thiresim ose të vinin personat të na sqaronin për ato që ne kishim deklaruar dhe askush nuk erdhi, sepse ju jeni dëshimtar. Ne kemi një shtet policor, një shtet monist dhe normalisht amaneti i baballarëve të tyre, neve nuk na kanë shëruar akoma plagët nga baballarët e tyre në Lazrat, sepse nuk kishte shtëpi në Lazrat, që sa dilnin 5 do futeshin 10 në burg. Të njëjtë gjë, ju bëra një krahasim, 522 veta janë dënuar, 522 veta burg ka bërë Lazrati në vitin e monizmit, 511 vet, 11 vjet burg bëri në kohën e Sajmir Tahirit. Jo të gjithë, sepse në Lazrat tash një, në Lazrat ka 1260 familje i dashur. Dhe aty 1000 familje mbilde. Ky politizimi, kush 50 rënë, ja të lutem, të lutem, kush 50 rënë, kush 10 rënë, kush 100 rënë, sipas kopshtit që kishin. Dakor? Po që një familje që mbildin. Atëherë, këta se bërë me selektivitet, morën vetëm 20 ose 50 familje dhe nuk morën 1000 familje. Se shkelja e ligjit në kohë, në kohë, në kohë, në kohë, në kohë, në kohë, zotë Aliko, në kohë, në komunismit nuk ka qenë vetëm Lazarati persekutuar. Ka qenë gjithë Shqipëria dhe zonë të tjera. Tani, në qo se do të politizohet, se keni qenë, ju keni qenë persekutuar dhe qenë kone ali pashtë e Belenit, dhe sa të dihun nga historia. Tani, që është kja është? Në qo se... Nuk është e vërtetë. Atere, se nuk kemi shumë ko për ta zgjeruar bisedën deri në këtë poli, lutë ta përfundojmë. Ali pashtë e Belena është rehua në Lazrat. Jo nga ali pashtë e Belena. Mirë, atere, se nuk ka ko, nuk ka ko. Polit, për ta përfunduar të lutem, por jo... Për ta përfunduar. Jo, jo, absolutisht. Lazrati nuk është djegur asnjëherë me përjashtim në kohën e Sajmir Tahirit. Nuk është djegur Lazrati absolutisht asnjëherë historikisht në kohën e vet. Po thash është djegur mos. Ose di historinë të dërgoj libër mbi historinë e Lazratit. Nëse juve, domethënë, se jemi edhe në prag zgjedhjesh, është edhe aksioni forcuar. Jemi edhe drejt fundit, po të lutem për ta përfunduar, përfundoj mendimin, lutem. Nëse juve e politizoni, un jam përtjetër që un jam që nëse po vetë duhet të bëj. Te kalime, dhunbi popullsinë e pafajshme të Lazaratit, të hapet një hetim dhe të hetohet. Por në qo se juve e kaloni në politizim, e tjere tjere, unë them që prap, edhe pas 10 vjetës, 9 vjetës, 8 vjetës që ka kaluar, nuk po shkoni asgjë kundi, vetëm po i shërbeni sërish politikës. Nuk ka rëndësi se kundra. Atëre, një pyetje fundit, Dashamir. Nuk ka fare politizim këtu, ne kemi plagët në kuris. Pretendimet e të dyja pale për politizim të çështjes së Lazaratit. Mendon se do të hetohet ndonjëherë kjo ngjarje?